Ku ka kapiteni i skuadrës Açka Milev Basha Heri. E tham edhe më herë të ndëruar shikues, ndodhet në vendin e 7 dhe në të madhe dhe u riaftua fusha pas borës që ra gjatë ditës djeshme. Jemi në transmetim direkt. Tjetër aksioni vendase, vjen vertikalizimi në zonë, Edi Basha provon goditjen. Blokohet nga Ilir Blakqori, mirë po, pati edhe Edison Kshiko, Basha. Janë kjo goditje që blokohet më pas kushtrim Shabani. Provon të majtën. Tjetër goditje e blokuar nga tjetër Llapi. Ishte më insistues se tjetër më afër portës Halimit. Ja Hyseni pasimi për Namanin, pritja e bukur e Halimit më pastaj. Rast shumë i mirë për Llapin, çfarë pasimi, nuk arriti që të prekte topin. Isët Gashjani, shumë i shpejt është mirë, po shi, apo ishte Ismailja i që ndërhyri, Gashjani provon, edhe një rast tjetër, Valmir Veliu, pret Halimi. Edhe një pasim tjetër për Veliu në kronë e majtë. Valmir Veliu, Valmir Veliu është në zonë, topi në qendër. Nuk mbrin atje Muhamet Hyseni, apo ishte Hamdin Amani. Dhe për të mjafti mirë i Valmir Veliu, të mirë, po Donaldo Açka me këtë intervenim fantastik. Ismaili është në zonë. Ismaili arrin që të krosoj, Shabani me kokë rasti për Gjilanin, vazhdon aksioni, edhe një tentim tjetër, larkohet topi në drejtim të fund. Ja, mundësia tani për Llapin, Valmir Veliu, 0-1, minuta e 82. Mysafirët kalojnë e përsi. Kësën i shpejti Llapit. Shohim edhe njerë në gjerim të përst. Ja kjo tentim topi në duar të Avdylit. Në të rezikshëm në zonën Mysafire. Januze, ja kjo e pasim për Muhamet Hysenin dhe 0-2. Shëron Muhamet Hyseni, goli i 10 sezonal për ta. Muhamet Hyseni e cili e vullos fitoren e Llapit në këta për balit të ndërruar shikues, pasi kam betur vetëm 2 minutat, ishte jasharit mbyllet për balit të ndërruar shikues.